Do dhem tani me një lajm të minutave të fundit që vjen nga Brukseli, duke se është arritur marveshja për të zhdukurit. Është miratuar deklarata për të zhdukurit në takimin që mbahet në Bruksel me Albin Kurti dhe Aleksandr Vučić, i pranishëm është edhe profesuesi i lartë i Bashkimit Evropian Josep Borrell, por dhe i dërguari posaçëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, diplomati amerikan Gabriel Escobar. Kështu, pra, është miratuar deklarata për të zhdukurit nga lufta e fundit në Kosovë, ka qenë dhe kjo një ndër që do të diskutojnë në takimin e sotëm dhe me sa duket është arritur dakordësi me Albin Kurti dhe Aleksandr Vučić. Kjo ishte edhe pika e parë e rendit të ditës në takimin që po zhvillohet në Bruksel me ndërmjetësimin e zyrtarëve të Bashkimit Evropian. Nga Bashkimi Evropian nu tha më herët se presin që palët ta miratojnë deklaratën për personat e zhdukur si pike pare rendit të ditës dhe kjo të pasohet me paraqitjen dhe diskutimet për draftin e statutit për formimin asociacionit të komunave me shumit serbe në Kosovë, pra që është edhe pika e dytë. Për para takimit Vučić shkroi në Instagram se do të jetë e vështirë, kundër nesh janë të gjithë të mëdhenj në perëndim, tha ai, pas sqaruar se kujt i referohet saktësisht. Megjithatë, ne kemi ligjin dhe drejtësinë në anën tonë, më rëndësishme është se ata nuk e kuptojnë se sa e fort është dashuria për lirin dhe sa fort mund të arruani atë për kundër të gjitha presioneve, ka thënë Vučić. Ndërsa Albin Kurti për para takimit bisedoj me të dërguarin e posaçëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar, një ditë më herët ai foli edhe me këshilltarin e Departamentit Amerikan të Shtetit Derek Chollet, i cili shprehu pritjet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për një takim konstruktiv mes Kurti dhe Vučić, si dhe për përparim në bisedime, sidomos për çështjen e asociacionit. Në tryezën e bisedimeve sot është edhe draft statuti për formimin e këtij asociacioni, hartuar nga një ekip menaxhues i përbërë nga 4 pjesëtar të komunitetit serb, përfshirë dhe një deputete e Kuvendit Kosovës. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani ka thënë më herë se një draft i statutit asociacionit do të duhet të prezantohet nga ana e Kosovës, sepse ne nuk guxojmë që të lejojmë që drafti të ashtu quajturit ekip menaxhues, që në realitet është drafti Vučić, të bëhet bazë e negociatave. Kujtojmë që për këtë asociacion, Kosova dhe Serbia kanë arritur marrëveshje që në vitin 2013, por që nuk është zbatuar kur. Serbia ka këmbgulur vazhdimisht në kompetenca më të gjera për të, ndërsa Kosova ka thënë se do të minonte funksionalitetin e shtetit të Kosovës. Kurti dhe Vučić për herë të fundit u takuan në Ohër, 19 mars, kur në fakt u pajtuan për zbatimin e një marveshje të re që duhet të çojë drejt normalizimit të marrëdhënieve mes dy vendeve. Ishte ky një dakordësim në fakt pa një firmë. Pa një firmosje, kjo marveshje e njohur më herë si propozimi Europian kërkon nga të dyja palët që të zbatojnë të gjitha marveshjet e arritura në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve. Pra, për ta theksuar dhe një herë që deri më tani është arritur deklarata për të zhdukurit. Është miratuar kjo marveshje dhe kjo është dhe pika e parë e rendit të ditës, pra sikur se kemi thënë, është deklarata për të zhdukurit që do të diskutohet sot, por dhe drafti i asociacionit.